for being on. Faleminderit shumë që jeni me ne në program. To be honest with you, që të tregohemi sinqert, lexova artikullin dhe pash dy persona. Dëshirojmë të dimë në mënyrë legjitime si mund të kuptojmë presidentin Vuçiç dhe si mund të kuptojmë në mënyrën që e kuptoni ju. Well, I've been following his career. Unë kam ndjekur karrierën e tij për një kohë shumë të gjatë dhe kam shkruar për të për shumë vitesh. Mendoj se pikat kryesore për të janë fakti se ai kërkon të jetë gjithnjë në qendër të vëmendjes dhe mendojnë që politika është kamera e cila do ta fokusojë atë si personazhin kryesor. Çdo gjë që bën ai duhet të ketë një këndvështrim nga media sociale. Është gjithnjë i interesuar të jetë ylli i shfaqjes. Dhe në qoftë se nuk ka ndonjë shfaqje, nuk ka show, atëherë do ta krijojë diçka të tillë. Këtë bën në rregullisht. Për shembull, në vitet e fundit ka pasur 5 a 10 tentativa vrasje të Vuçiçit. Nuk ka ndodhur asnjë gjë. Megjithatë, media që kontrollon ai krijon këtë narrativ çdo vit. Ndonjëherë edhe dy herë në vit. Në mënyrë që ai të luajë rolin e viktimës dhe të tregojë se është trim dhe se këta vrasës të shpikur nuk mund të ta frenojnë dot në punën e tij. Nga ana tjetër, ai mund të tregohet shumë servil ndaj perëndimit, edhe ndaj kinezëve, edhe ndaj rusëve. Por me thënë të drejtën, ai përpiqet që të luajë lojra. Në Serbi e shet gjithçka që bën si një fitore të madhe. Kjo është mëse e zakonshme për të. Ai mund të dalë në televizionin serb dhe të thotë se ka folur me dikë pa emër, por megjithatë është një lider perëndimor shumë i fuqishëm dhe unë i thash gjithçka që shkon keq me Serbinë. Dhe gjithnjë sajon historira të pabaza. Në përfakte, problemi me Vuçiçin është se ai nuk përmend as emra, as data, se ku është zhvilluar një bisedë, kështu që ti nuk mund të bësh kontrole të vërteta gazetareske për të vërtetuar vërtetësinë e këtyre pohimeve. Disa ditë përpara Kupës së Botës në Katar, ai tha se Serbia do të shkojë në gjysmë finale. Dhe ai e di këtë, sepse ja tani po e citoj se çfarë thot ai. Ai thot se ai është nga të paktët persona në Serbi që ka lexuar gjithçka që ka shkruar Jesper Seni, ky filozof gjerman. There is a feeling here that someone very high up, se dikush në